Vendimi më i fundit i Këshillit të Ministrave për rritjen nga 4 deri në 7% të pagave dhe pensioneve konsiderohet qesharak nga këto grupe popullësie, të cilat do të përfitojnë nga rritja. Vetëm një ditë më parë, drejtoresha e Institutit të Sigurimeve Shoqërore zbardhi masën e saktë me të cilën do të rriten pensionet në fshat dhe qytet. Sipas shifrave që jep ISSH, rritja reale do të ketë vetëm për pensionet e fshatit, të cilat do të shtohen me 7%, ndërkohë që rritja e pensioneve të qytetit është vetëm 4%. Por pensionistët, kjo rritje konsiderohet e pamjaftueshme, madje ka edhe nga ata, të cilët e cilësojnë si tallje nga ana e qeverisë. Unë do të thoshë që ajo është, unë jam pensionist vetë dhe qesharak. Çfarë janë 4.000 lekë të vjetra? Kur çmimet janë 70 herë, është, unë do të thoja, nosha tallë. Ne pensionistët të parejnë këmë qenë, Rrit pensioni 4.000 lekë, edhe rrit të shpime sa të duash. Rrit e ndrita, rrit e duaj, Pavarësisht pretendimeve në publik me këtë rritje, qeveria duket se po i përmbahet rekomandimeve të Fondit Monetar Ndërkombëtar, atë të rritjes së pagave dhe pensioneve vetëm sa për të kompensuar inflacionin, të paktën për një pjesë të mirë të pensionistëve dhe administratës. Fondi i vonë në dispozicion për këtë rritje të pensioneve është 270 milion lekë në muaj, dhe për pjesën e mbetur të vitit 2011 është 1.634 miliard lekë.